Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në RTS Gjirokastra në ditarin informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Qeveria shqiptare ka miratuar të parën strategjinë ndërsektoriale për mbrojtjen e viktimave të krimit. Në këtë kuadër, nga data 15 deri në 22 shkurt, Ministria e Drejtësisë do të nisë fushatën sensibilizuese. Gripi vazhdon të jetë prezent, por me shifra në rënje krahasuar me muajt dhjetore janar. Të dhënat e marra nga Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor flasin për rreth 16 raste në ditë. Aksi rrugor që lidh Libohovën me fshatin e Pravisht po shkon drejt degradimit, ndërkohë që Bashkia e Libohovës ka përgatitur projektin për rehabilitimin e saj. Gërshëra që trashëgohet në 6 breza, kjo është historia e familjes Gagani në Gjirokastër që do të sillim sot në rubrikën Personazh. Vijojmë tani më gjerësisht. Qeveria shqiptare ka miratuar të parën strategjinë ndërsektoriale për mbrojtjen e viktimave të krimit. Në këtë kuadër, nga data 15 deri në 22 shkurt, Ministria e Drejtësisë do të nisë fushatën sensibilizuese. Kreu i Drejtësisë shqiptare Ulsi Manja ka ftuar të gjithë aktorët dhe komunitetin të bashkohet fushatës së ndërgjegjësimit. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Drejtësisë ka miratuar të parën strategjinë ndërsektoriale për mbrojtjen e viktimave të krimit. Kjo strategji do të shoqërohet me një sër aktivitete sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese që institucioni i Drejtësisë shqiptare do të organizojë nga data 15 shkurt deri në 22 shkurt 2024 në kuadër të javës së mbrojtjes së viktimave të krimit në Shqipëri. Nisur nga kjo ngjarje, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, nëpërmjet një videomesazhi të shpërndarë në rrjetet sociale, thotë se kjo javë ndërgjegjësimi do të realizohet çdo vit në vendin tonë. Qeveria shqiptare ka miratuar të parën strategji ndërsektoriale për mbrojtjen e viktimave të krimit. Kjo strategji siguron një kuadër garantues për mbrojtjen e viktimave. Nga data 15 deri më 22 shkurt 2024, Ministria e Drejtësisë organizon javën e mbrojtjes viktimave në Shqipëri. Kjo nismë do të jetë e përvitshme. Ftojmë të gjithë aktorët, përfaqësues të institucioneve qendrore, vendore, shoqërinë civile, mediat dhe komunitetin, të bashkohen me ne në këtë fushat ndërgjegjësi. Mbrojtja e viktimave të krimit është një detyrë qytetare për një shoqëri të sigurt. Ministri Manja ka ftuar të gjithë aktorët, përfaqësues të institucioneve qendrore, vendore, shoqërinë civile, median dhe komunitetit, të bashkohen kësaj fushate ndërgjegjësimi. Gripi vazhdon të jetë prezent, por me shifra në rënje krahasuar me muajt dhjetor dhe janar. Të paktën kështu pohojnë mjekët e qendrave shëndetësore në Gjirokastër. Të dhënat e marra nga Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor flasin për rreth 16 raste në ditë. Ndërsa gjithë vendi është nën epidemin e gripit, rastet vazhdojnë të jenë prezente edhe në Gjirokastër. Mjekja Alicia Vella i thotë se në qendrën shëndetësore ku ajo shërben shihet një rënje e shifrave krahasuar me muajt dhjetore janar. Veç pacientëve që kalojnë gripin me simptomat e zakonshme, ka edhe nga ata që shfaqin komplikacione dhe kjo vjet re te të sëmurët kronik. Në krahasim me periudhën po themi janar ose fund dhjetori, jemi në rënje. Kemi pacient me koll që na paraqiten, me dhimbje fyti, që është një nga shenjat kryesore pse kërkojnë ndihmë, njëkohësisht me temperaturë që mund të jetë subfebrile, domethënë deri në 37-38, por mund të kemi patë pacient që kanë patë 39-39.5. Njëkohësisht shenjat e tjera janë prekje që mund të kenë komplikacione që mund të bëjnë pacientët, që mund të jenë të vetë traktet respirator, si për shumë bronkite ose ndonjë pneumoni. Por që mund të prekje edhe sistemet të tjera ose organet të tjera, të cilat kanë të bëjnë më shumë me pacientet kronik dhe me mënyrën se si gripi i precipiton për këto situata. Prandaj, çdo kujt që na vjen, mundohemi do me thënë që t'i themi të kenë kujdes pak sidomos kardiopatët ose persona me diabet, sepse mundet që t'i precipitoj këto gjendje dhe t'i shfaqe pak më shumë komplikacione se sa të tjerët. Marrja vaksinës së gripit është mënyra më e mirë për parandalimin dhe nga bluzat e bardha rekomandohet të kryhet çdo vit. Në këto momente, këshillat që vijnë konsistojnë në mbajtjen e higjienës personale, por edhe marrjen e masave mbrojtëse. Sorja është larja e duarve, mbajtja një higjiene të pastër, distancimi fizik me njëri tjetrin, që do thotë mos frekuentimi i zonave që janë shumë të popullara, dhe mundësisht mbajtja një maske apo në përditshmërinë tonë këtu mundohemi me maskë ose me doreza në momentin kur na duhet të vizitojmë pacient që dyshojmë që është me grip ose qoftë edhe me ndonjë virus tjetër të stinë si për shembull Covid apo virusa të tjera. Të mundohemi të ruajmë pacientët edhe të themi që të mos frekuentojnë të gjithë
të njëjtat ambiente ose të mos dalin shpesh kur janë e kuptojnë që janë me grip të izolohen në shtëpi, të rinë disa të marrin forcë të pushojnë dhe pastaj të vazhdojnë të kryejnë aktivitetet e tyre pas shërimit. Ajo që ka bëhet e ditur nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor Gjirokastër është se shifra ditore të prekurve me grip shkon të 16, ose 2 herë më pak se në muajt parardhës. Po ashtu, gjatë kësaj periude ka pasur interes për kryerjen e vaksinës, e cila pothuajse është aplikuar tek e gjithë mosha e tretë. Aksi rrugor që dikur lidhte pjesën e sipërme të Libohovës me fshatin e Nepravishtës tashmë është i degraduar totalisht. Rehabilitimi i këtij segmenti me gjatësi prej 6 km do të jepte tjetër zhvillim kësaj zone. Ndërkohë Bashkia Libohov ka bërë gati projektin dhe pret fondin për financimin e tij. Libohova mbetet një nga zonat me një natyrë të mrekullueshme, por mungesa e investimeve në infrastrukturën rrugore bën që zhvillimi ekonomik i saj të mos jetë në nivelet që i kërkon koha. Me një ekonomi të bazuar te sektori i bujqësisë dhe blegtorisë, vitet e fundit Libohova po përpiqet të kthehet edhe në një atraksion turistik. Rehabilitimi i rrugës që lidh pjesën e sipërme të Libohovës me fshatin Nepravisht dhe Teqene e Melanit, e cila kalon në Rozmalit Bureto, në zonën e quajtur Evani, do të jepte tjetër zhvillim kësaj zone. Ndërkohë numërin e projekteve që Bashkia e Libohovës ka përgatitur për këtë vit është edhe rehabilitimi i kësaj rrugë. Kemi në përfundime sipër një projekt për rregullimin e rrugës që të bëhet pjesa e aksesueshme, pjesa e sipërme e Libohovës, që lidh zonën e fushës së Revanis me fshatin Nepravisht dhe me Teqen e Melanit. Mendojmë që edhe kjo rrugë ta bëjmë atraktive Libohovën dhe pjesën e sipërme të saj. Dikur kjo rrugë ka qenë aksesueshme për banorët e kësaj zone, por sot gjendja në të cilën ndodhet vështirë se dikush mund të marrë mundimin për ta përshkruar atë. Rehabilitimi i kësaj rruge do të sillte edhe zhvillimin e kësaj zone si në bujqësi, pse jo dhe në turizëm. Sipas ish kryetarit të Bashkisë së Libohovës, zotit Selman Lilo, kjo zonë dikur njihej për vreshtat e saj me bajame e qershisi dhe kultivimin e grurit, tërshërës dhe elbit. Këtu jemi në zonën që quhet Revani e Rozmalit Bureto. Është një vend shumë i mrekullueshëm për vreshta, për pemë. Këtu përpara që në Nepravisht dhe deri në Libov ka qenë gjitha kjo zonë me vresht, bajame, qershi. Edhe më vonë u shfrytëzua pas arabët sa punoheshin, mbideshin me grur, me elb, me tërshërra. Tani kanë filluar prap, i kanë marrë me këtë ligjin e ri. Edhe kanë filluar mbjedhin qershi prap, se këtu qershia, rushi edhe bajamet përshtaten shumë. Ndërkohë sot, në të gjithë këto hapësira toke të lëna djerë, tek tuk të kapësyri në një parcel të rrethuar e të mbjell me qershi apo ara nga banorët e mbetur në këtë zonë, pasi një pjesë e tyre janë në emigrim. Muzeu i traditës në qytetin bregdetar të Sarandës do t'i nështrohet një rivitalizimi të ambienteve. Ky muzej i rindërtuar pas viteve 90 pasqyron etnografin dhe historinë kulturore të zonës së Sarandës, Finiqit, Konispolit dhe gjithë zonës së Bregdetit. Bashkia e Sarandës ditët e fundit ka ndërmarr vendimin që muzeu i traditës t'i nënshtrohet një rivitalizimi të pjesëshëm. Përgjegjësja Elda Koçi u shpreh se kjo ndërhyrje është e nevojshme dhe ka filluar së fundmi duke shtuar larmishmërinë e veshjeve të krahinave dhe komuniteteve në zonën e Sarandës. Ndërkohë, pritet që t'i shtohen orendi të ndryshme e element të traditës. Muzeu traditës të kote fundit janë shtuar kostumet e krahinave për rreth, dhe tani jemi në pritje për të shtuar për orendi të ndryshme të vjetra të fshatrave apo të rrethinave për rreth. Jemi në bashkëpunim dhe me bashkin, ka filluar që para 20 ditësh ideja për të rinovuar ky muze dhe jemi në pritje për të filluar që të kemi një sezon sa më të mirë. Me gjithë se jemi në muajt e dimrit, muzeu i traditës ngelet një nga të preferuarit e turistve, i cili po frekuentohet së tepërmi. Koçi theksoj se ka një interes të lartë dhe pritet që sezoni turistik të jetë i mbar. Mund të themi që kemi pasur njerëz në këtë periudhë, jo më larg se dje kishim përsëri një grup turistash pjesë e Ballkanit. Para një jave kishim një aktivitet me nxënësit. Pritshmëritë e këtij sezoni janë disi më të larta nga vjet. Duam të shpresojmë që të jemi shumë më mirë se vjet. Duam të shpresojmë që të kemi një hum të madh turistash në këtë sezon.
Muzeu i traditës, i cili ndodhet Buzdetit, ngelet një nga atraksionet më të pëlqyera nga vizitorët, të cilët kanë mundësinë të njihen me vlerat që ai mbart. Gërshëra që trashëgohet në gjasht breza. Kjo është historia e familjes Gagani në Gjirokastër që do të cilim sot në rubrikën personazh, ku protagonisti janë 80-vjeçari Afrim Gagani dhe djali i tij 43-vjeçar Albi. Babe Birë rrëfejnë pasionin dhe ardhmërinë e këtij profesioni. Gjirokastra nuk shquhet vetëm për mjeshtërinë e drurit dhe të gurit, por dhe të briskut e gërshërës. Një dinasti që shquhet për traditën e berberit është familia Gagani, e cila ka trashëguar prej 6 brezash. I pari i familjes e ka nisur këtë zanat që në Turqi. 80-vjeçari Afrim Gagani me një eksperiencë mbi 40-vjeçare në këtë traditë rrëfen historinë e familjes së tij në këtë mjeshtëri. Babai tim i quajtur Nuno Qyqe i madhi e përdori bashkë me vëllain e vogël Astritin derisa dodhën pension. Nuno ama trashëgoi dhe mua zatin timi punova dhe u deri në 73-74 vjeç berber. Rojta mirë familje me atë punë që kishim në bajtëm të nderuar në shoqëri, në punë. Ja trashëgova dhe djalit tim Albionit. Ta vazhdoj akoma zatin dhe ki. Atëre i që futa u, ishe shtete dhe ishe në turnë të kundërt. Kër punoja në mëngjesu, baba e kishë mazite, më vinte nga një herë, mëse mba gëshërë në gështu, mba e gështu, se ndryshe duesh mbajtur në punë, ndryshe e mbanim neve në shpi që mund të prisi e dishka një copë. Në punë të të mbaje me gishin e ma dhe me gishin e katërt. Ne e kodaj e kishim me që të punonim në shpi me tjetë gisht. Vinte më thoshe, mos e ke, se ke mjekësu gëshërë, nuk e përdor dot, nuk bën hapje sa duhet të gishti me këtë, ka që brisku ashtu mbaje të. Mjeshtër Afrimi pohon se zanatin e berberit, si që ja ka trashëguar i ati Nuriu, ja ka përcjell dhe të birit Albit, i cili e vazhdon traditën familjare, dhe shprehet se ka për krenari që kjo mjeshtëri po vazhdon, duke shtuar se këto tradita nuk duhet të umbasin. Sa isha unë, s'më kësha do një tjetër të më thoshe që duhet të bëjmë berber dhe të bëja. Pasaj, të tjerë të base se kishim qef se si adina, thoshe, në më bëjmë berber të bëjmë mu. E kishin dhe për ashtu, se kishim dëgjuar që thoshin ca kur vajta unë berber, po dhe mua më thanë nga këshiti lagjes atere që do berber dhe zvajta, si vajte. Unë e dashuroja se ashtu isha arritur në familje me këtë frimën e babajte dhe gjagjadarve dhe të gjishit që ishim berber me këtë zanat. Albi 43 vjeçar kujton momentet kur i ati Afrimi i mësonte zanatin dhe eksperiencën e parë kur preku briskun dhe gërshërën. Ai pohon se dhe klientët që i vijnë në berberan janë të trashëguar që në korat kur kanë punuar familjarët e tij. Ai na flet akoma, a dhe sot e kësa e dite që jemi bërë kaq sa jemi, akoma vjen na flet, po kjo si që kanë prindit, të më bete, po zanati ka të bëjmë njerëz, këtë bëshme shumë njerëz, dhe gjonë shumë gjëra, mëson shumë gjëra. Kemi shumë klienta atë vjetër, biles, shumicin e klientave kemi të trashëguar brez pas brezi. I ka pasur gjyshi, ka pasur gjyshin e një shokut, pasaj babaj, baban, dhe të ka arë trashëgimi e biles me shumicin e klientave, jemi dhe miq familjar, jemi kajti lidhur sa ju dy me halet të shpis, se nuk jemi thjesht berbera u këthion nga rruga u qëth, i kemi të trashëguar klientet, dhe këtonë, një jemi fis shumë i vjetë. Unë dhe djalit i ka vënë emre babaj të Afrim. Që po e trashëgoj dhe djali do vej Nuro, Afrim, Salin, se kanë qëtë dy Salin, dy Nuro, do bënë dy Afrim, kismet zotit. Albi shprehë ndërkaj se do t'ja transmetoj këtë mjeshtëri dhe djali të ti, pasi ky profesion ka perspektiv në të ardhmen. Qefin a i ka, a i të shojmë, të shifo gre akoma të rritë, njërë në baroj në shkollë, në pasaj, një të parë. E ke vëm do njërë në prof të përdori gërshërë? E kam vëm në prof. Po si i duket? E kam vënë, profe vështiri duket, si fillimi duket e vështirë. Vitet e fundit profesioni berberit është kthyer në trend, pasi shumë të rinj i janë përkushtuar këtij zanati. Ngre si pari festivali 74 i këngës italiane i njohur si Sanremo. Nata e parë ka sjellë performancën e 30 këngëtarëve pjesëmarrës në këtë festival. Ngjarja më e madhe e muzikës italiane, e ndjekur historikisht edhe nga publiku shqiptar, vjen përmes valeve të RTS2, ndërsa nata finale do të mund të ndiqet në RTS1.
njohur si parim festivali i 74 i këngës në Itali, i njohur si Sanremo. Ngjarja më e madhe e muzikës italiane e ndjekur historikisht edhe nga publiku shqiptar, vjen përmes valve të RTS 2, ndërsa natë finale do të mund të ndiqet në RTS 1. Festivali i Sanremos transmetohet drejt për drejt nga Teatri Ariston, në ndrejtimin artistik të Amadeus, i cili prezanton për herë të pestë këtë ngjarje muzikore. Të ngjitet në skenë Amadeus, që është prezantuesi i këtij festivali dhe drejtori artistik për të pestin vit me radhë. Në natën e parë kanë performuar 30 këngëtarët garues të këtij festivali. Marco Mengoni, fituesi i vitit që shkoi, ka qenë jo vetëm i ftuar special, por edhe bashkëprezantues i natës së parë të festivalit. Të tjerë emra që do të shoqërojnë Amadeus në skenë gjatë këtyre natëve do të jenë Giorgia, Teresa Manino, Lorela Cucarini dhe Fiorello. Risia është fakti që në mbrëmje dhe ndërmjetme, artistët që nuk do të performojnë do të dalin në skenë për të prezantuar kolegun pasardhës. E premtja do të jetë e dedikuar ndaj artistëve më të mirë në vend që kanë vulosur historinë e muzikës italiane. Shikues të nderuar, se gjithçka kishim përgatitur për këtë ditar informativ, vazhdoni të qëndroni me programin në vazhdim bashkë me Uta Kofshin.